Mendoj se Mithat Frashi është një njeri me disa vlera, po ajo që unë vlerësoj shumë dhe për të cilën dhe kam ardhur është ana intelektuale e tij, shkrimet e tij, publicistika e tij, ana shkencore e tij, dëshira e tij për të bërë një institut albanologjik i cili në fakt është pararenci i Akademisë së Shkencave. Kështu në një farë mënyre a i është themeluesi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Do më thënë, unë e vlerësoj shumë nga ana shkencore e Mithat Frashit. Ana politike, pasaj është shumë e diskutueshme. Megjithatë ka dy pika që e mbrojnë Mithat Frashit. Fakti që a i ishte antikomunist, edhe e dyta, që qeveria amerikane nuk e arestoi, se po të ishte që ky ishte kundër aleatëve, kundër botës perëndimore, kundër botës demokratike, amerikanët do ta kishin gjykuar. Leximet e tij ka një pasuri të madhe gjeografike, historike, politike. Kjo është e pazëvendësueshme. Kështu që figura e Mithatit, besoj se tani qeveria ka bërë një veprim shumë të drejtë me kthimin e estrave. Si dhe estrave të Mithatit, bën që ne të bashkohemi. Mithati nuk mund të ndajmë në dy pjesë, në pjesën kulturore dhe në pjesën politike. Pjesa kulturore është profili lartë, nërsa pjesa politike është inexistente. Ky veprim i qeverisë, në fakt, është një ndjes që kërkon qeveria në emër të gjitha qeverive, me përjashtim të qeverisë Ismail Qemarit, ku Mithat Frashi bënte pjesë, për mosardhjen e estrave në Shqipëri. Çfarë është në fakt në thelb Kongresi i Manastirit? Çfarë ka bërë Mithat Frashi aty? Mithat Frashi aty ka bashkuar kombin nga ana kulturore. Pra është një bashkim kulturor i kombit shqiptar dhe nuk është ashtu siç kundër duan ta fragmentarizojnë figurën e Mithatit. Njeriu nuk mund të jetë një herësh edhe me epitetin nacionalist, të cilët e përdonin komunistët, edhe kolaboracionist. Mithati krijoi organizatën e Ballit për këtë qasje, për ta kundërshtuar, dhe kjo organizatë ka lindur si rezultat i rezistencës ndaj pushtuesve. Ditë shumë e madhe për gjithë shqiptarët, në mënyrë të veçantë për nacionalistët shqiptarë, kudo që janë. Atë që ka bërë Mithat Frashi për shqiptarët e për Shqipërinë, ndoshta pak kush e ka bërë në gjithë patriotit që kemi pasur në gjithë kohët. Edhe ajo që është me keqja, tamam ky njeri me këtë madhështi, me këtë profil tajtë të gjerë, tajtë dimensional, se s'po i përmendin gjitha, po kryetari i manastirit për alfabetin, rritjen e flambuit në Vlorë ka qenë, antari i qeverisë së parë Ismail Qemalit, më vonë ministër në kohën e Zogut, edhe më vonë pastaj që themeloi dhe ballën kombëtare, që ishte ajo që do shtonte Shqipërinë në komunizmin, po që nuk e shtoi dot. Edhe më në fund, para 80 vite, bëri dhe Komitetin Shqipëri e Lirë në Amerikë, që quajnë qeveri hije për të ardhur pas komunizmit. Pra, kjo figurë kaq e madhe, më në fund, e strategjia erë në tokën shqiptare. Është një gëzim i madh. Mu jam Gagaçariku i Kosovës, jetoj në Shkup dhe kam marrë prej atje se të vajtë derivet. Besoj që një e pa drejt historike tash do të fillot të realizohet. Po të realizohet një detë e ti, mendoj që Shqipëria shumë maherë do ishte ma larkë se në qendër të Evropës, një shteti i meritushëm në Evropë, në rritorë.